Faraksën? Po. Një gjysë në ujë të darkës, kalo kalamoni një ashtë në orë një gjysë, edhe ka gjytë shumë armë, kështë kalu plumi, kështë kalu ati të hotelit, që malit, që ka këtu. Po, për fatë policisë që e kapëm, a e ke parë më përpara? A kam parë më përpara. Rrinte ndonjëherë i pirë ose? I droguma, i pinte kështu drogë, kështu. Sa kohë ka që e shikoni filmin? Tash e kam parë, më duhet, s'kam parë. Pun ditësh. Pun ditësh, pun ditësh. Ai ke shtrajtonte fëmijët çka ke parë? Ka shtrajtonte, ka qenë i ndarë nusi ai. I ke shtrajtonte? I ka shtrajtonte fëmijët, po. Se i kemi parë ju duke i rrau, duke i tu i rraf mërin, tu i torturu. Tu i torturu, tu i bofshu, tu i rraf. Sa ti kini që të bëti? Kishët, punë një javë është javë, se është ndalën e nusja. Javë, kështë i ka. Ti ke falë në njerë me të kjo? Ja, ja, s'ka më betë më atë. Po i ke parë kështu? E kam parë kështu. Ok. Si duke, ishte njëri agresiv? Agresiv ishte, ki gjujti me kalash, normal që është agresiv, mrej në shpi me kalash, disa erë. Në gjujtë kalash? Por, se gjumë, gjumë të që kishin shpi në tu, kanë kan gjetë në orë një gjusë, pa gjumë, gjithë natën. Falinder. S'ka gjumë. Rops.